Në Tiran, ambasadori Amerikan Donald Lu bisedoj për mes rjetit Facebook me qytetarët nbi korupcionin dhe reformën në drejtësi. A e tha që ishte i sigur se reforma në drejtësi do të jep të shpet frytet e veta dhe se ligjit dhe kremenerizimit do të përmison të parlamentin. Ambasadori kritikoj partit politike për munges të transparentës me financime dhe për abuzime me të drejta demokratike. Korrespondentin Iliana Gollë njëfton nga Tirana. Ambasadori Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Donald Lu, komunikoi sot me qytetarët përmes rrjetit social Facebook për korrupsionin dhe reformën e drejtësisë duke iu përgjigjur një numri të madh pyetjesh të tyre. Ai shprehu shpresën se gjërat po ndryshojnë në lidhje me korrupsionin dhe se njerëzit janë të lodhur dhe duan të shohin ndryshime nga dekriminalizimi i parlamentit deri te reforma gjyqësore te transparenca financiare e partive politike për të parandaluar blerjen e votave. Ambasadori lut han se korrupsioni nuk luftohet nga ata që e krijuan atë, por nga një njerëzit normal që votojnë që punojnë në biznese në qeveri apo në shkolla, në organizatat jo qeveritare, në universitete dhe media, sepse politikanët nuk duan lejuar të kontrollojnë nisman antikorrupsion theksoi ai. Zoti Lu në bisedat me qytetarët shqiptar se ndryshimi do të fillojë me ligjet e reja për dekriminalizimin me zyrën kontare të hetimeve dhe reformën e gjyqësore. Gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar duhet të pushohen nga puna dhe të ndiqen penalisht theksoi ambasadori amerikan. Politikanët e inkriminuar duhet të hiqen nga liderët e partive politike, nga parlamenti dhe nga detyrat vendore, ministrat e korruptuar të më pashëm dhe të tanishëm duhet të mbajnë përgjegjes për krimet e tyre, tha i. Ambasadori Lu theksoi se sistemi i kontrollit dhe balancës funksionon dogut në Shqipëri dhe se institucionet me më shumë nevojë për reforma janë sistemi gjyqësor dhe parlamenti. Ai dha se miratimi i ligjit të dekriminalizimit do të largoj shumë prej politikanëve me precedent penal. Ambasadori Lu ra dakord me qytetarët se edhe vetë partitë politike du të duan të bëjnë reforma për të bërë më demokratike sepse udhëheqësit e partive mund të marrin të gjitha vendimet pa konsultime apo zgjedhje. Bashkimi Evropian po ashtu i ka kërkuar Shqipëris të bëjë progres kundur korupcionit, krimit të organizuar dhe reformës gjyqësore për para fillimit të negociatave. Zërtarët e koruptuar janë ata që nuk bëjnë punën e tyre, thëmba së dhurilua ata që nuk mështesin reformat dhe që kalojnë gjithë kohën duke vjedhur parate, taksave, qytetarve. Diplomati amerikan theksoi që shqiptarët duhet të kenë shpresa që reforma e drejtësisë është e mundur sepse ata po ndihmohen nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Kini besim, ndryshimi po vjen, theksoi ambasadori amerikan Lu. Në konferencën kombëtare një ditë më parë, diplomati amerikan tha se gjendja me gjykatësit dhe prokurorët shqiptarë është e patolerueshme, ndaj reformat po largojnë gjykatësit dhe prokurorët e korruptuar dhe se kjo është kritike për të ardhmen e vendit. Sipas tij, gjykatësit dhe prokurorët duhet të japin llogari për krimet që mund të kryejnë apo për çdo lloj abuzime me pushtetin e tyre. Shumë shqiptar janë të irrituar nga korrupsioni, por nuk duhet të dorëzohen thaj. Ndushimi është i mundur sepse populli po e kërkon atë, thë ambasadori amerikan, po kërkon veprime të prera kundër korrupsionit dhe reformë në sistemin e drejtësisë. Për zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.